E falënderojmë Allahun Azza wa Jall, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë dhe dëshmojmë se s'ka të adhuruar tjetër pos tij. Dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, më i miri i gjithë pejgamberëve, më i miri i gjithë bijve të Ademit alaihi salatu wassalam. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe besnik, si dhe mbi gjithë ata të cilët ecën rrugës së tij, janë duke ecur dhe do të ecin deri në ditën e takimit tonë me Allahun Dhul Xhelal. Vëllezër të nderuar, sot inshallah taala dua t'ia përkujtoj vetes dhe juve vdekjen. Dhe vdekja si vdekje, o vllazni, ne nuk duhet ta marrim si diçka të keqe, si diçka negative, si diçka e cila na shkatërron jetën në një farë forme. Jo, përkundrazi, vdekja është prej drejtësive më të mëdhaja të Allahut tebareke ve teala. Sepse me vdek ka i pasuri, i varfëri, pushtetari, populli i thjeshtë, të gjithë kanë me vdek. Nuk do të mbetet asnjë njeri veç se do të kthehet tek Allahu tebareke ve teala. Mirëpo për vdekjen në përgjithësi kemi folur shumë. Sot do mundohem inshallah taala t'i përmendi vetëm dy thënie të mëdha, të cilat mua personalisht shumë pëlqejnë dhe prandaj shpesh i përmendi gjatë varrimeve apo në vende tjera ku më duket e rëndësishme dhe e nevojshme që t'ia përkujtoj njerëzve këtë. Ne së pari e dimë se i dashuri jonë alayhi salatu wassalam në një hadith të Imam Tabaraniut rahmetullahi alayhi edhe pse hadithi është daif, mirëpo kuptimi i tij është i vërtetë sahih, Ka thonë i dashuri jonë alayhi salatu wassalam, "Kafa bil mauti wa'idha." Vdekja mjafton si këshillues. Vdekja mjafton si këshillues. Nuk ka këshillë më të mirë dhe nuk ka përkujtues më të mirë dhe nuk ka diçka që të çon nga gjumi ma shumë dhe ma mirë se sa vetë vdekja. Andaj secili besimtar dhe besimtare, secili njeri duhet ta ketë çdo herë vdekjen parasysh. Jo për ta kaluar jetën veç hajt, po jetoj sot e ndoshta vdes ma vonë. Jo, por për t'ju larguar gjynaheve dhe për t'u mundu me bu ma shumë të mira. Sepse vetëm përmes kësaj i afrohemi Allahut tebareke ve teala dhe largohemi nga zjarri i tij. Thot Hasan Basriu rahmetullahi alej, një thënie që e kemi dëgjuar edhe ma herët, që e kemi cek shpesh siç thash, thot: "Ja ibn Adam, innama anta ayyam." O biri i Ademit, o ti insan, o ti i cili ki pas bab Ademin a.s. Dhe të gjithë ne pa përjashtim e kemi pas bab Ademin a.s. Ja ibn Adam, innama anta ayyam, vërtet jeta jote përbëhet vetëm nga disa ditë. Ti je vetëm disa ditë. Ditë të cilat i din vetëm Allahu tebareke ve teala. Ditë të cilat vetëm Allahu i ka përcaktuar subhanahu wa taala. Andaj jeta jote është e përbërë vetëm nga disa ditë. Fa idha dhahaba yawmuk dhahaba ba'duk. Sa herë që kalon një ditë e jotja, kalon edhe një pjesë e jotja. Pra me çdo ditë tonën e cila kalon, kalon edhe një pjesë e jona vllazni. Me çdo frymarrje, jeta jonë n'dunja shkurtohet. Me çdo rrahje të zemrës, jeta jonë n'dunja shkurtohet. Andaj secili besimtar dhe besimtare duhet ta shfrytëzon jetën dhe kohën e saj në shërbim të dinit islam, në shërbim të së mirës, me halal, duke iu largu haramit, ashtu që kur të vjen meleku i vdekjes, të vdes faqebardhë e të del para Allahut tebareke ve teala faqebardhë. Thot njëri prej dijetarëve bashkëkohor, Muhammed Nabulsi, Allahu e ruajtë, e ka një thënie shumë të madhe, thot El hayatu ma hiya illa qissatun qasira. Thot jeta nuk është gjë tjetër veçse një histori e shkurt, një tregim i shkurt. Min turab, thot nga toka. Ala turab, mbi tokë thot. Ila turab dhe prap nën tokë. Kjo është jeta e njeriut. Kjo është krejt historia jonë. Allahu në Kur'an ka thonë minha khalaqnakum, nga ajo nga toka ju kemi kriju, wa fiha nu'idukum, dhe në tokë do t'ju kthejmë, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dhe pastaj edhe një herë nga toka do t'ju ringjallim për të dalë para Allahut tebareke ve teala për të dhënë llogari. Andaj, jeta e njeriut është një histori shumë e shkurt. Nga dheu, mbi dhe, nën dhe. Nuk ka diçka tjetër. Mirëpo, me vdekje nuk përfundon çdo gjë vllazni. Përkundrazi, me vdekjen fillon çdo gjë. Siç ka ardhur në hadithin e Uthmanit radhiyallahu an, ku i dashuri jonë alayhi salatu wasalam ka thonë: "Innal qabr awwalu manazil al-akhirah." Vërtet varri është stacioni i parë i ahiretit. Stacioni i parë. Prandaj ky dietar thot në vazhdim, thumme hisab, pas dekës pra, pasi që të varrosin njerëzit, do merresh në llogari. Fa thawabun aw iqab. Dhe pastaj të pret vetëm njëra prej dyjave, ose shpërblimi ose dënimi wal iyad billah. Ose shpërblimi ose dënimi i Allahut tebareke ve teala. Fa ish hayataka lillah, thot prandaj jetoj jetën tënde për Allah tebareke ve teala. Tekun es'ad khalqillah dhe ti do të jesh njeriu më i lumtur mbi sipërfaqen e tokës. Wallahi i lumtur është ai njeri që i largohet së keqes dhe mundohet ta bën të mirën. I lumtur është ai njeri i cili e adhuron Allahun azza wa jall. I lumtur është ai njeri i cili pason pejgamberin alayhis salam. I lumtur është ai njeri i cili jeton me halal. I lumtur është ai njeri i cili ka familjen e shëndosh në rrugën e Allahut tebareke ve teala. Ky është njeri i shëndosh dhe ky është njeri i lumtur. Jo ai i cili ka grumbullu ari argjend e më në fund vdes dhe në varrin e tij nuk e pret diçka tjetër veçse një gropë i gropave të xhehenemit. Andaj e lusim Allahun tebareke ve teala që të na mundson këtë jetë të shkurt që kemi në këtë dunja, na mundëson ta shfrytëzojmë me të mirat e tij, sepse Allahu azza wa jall krejt këtë jetë dhe vdekjen e ka kriju, siç thotë Allahu vetë në Kur'an, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahu është ai i cili ka kriju vdekjen dhe jetën për t'ju sprovu juve se kush punon më së miri. Për t'ju sprovu juve se kush punon më së miri, sepse ti dhe unë dhe secili njeri para neve dhe pas neve dhe në këtë kohë nuk i ka pas dhe nuk do t'i ketë kurrë dy jeta. Një jetë e ka secili, ose me fitu kënaqësinë e Allahut, ose wal billah me fitu hidhërimin e tij. Allahu na bëftë prej atyre që fitojmë kënaqësinë e tij, e na udhëzoftë e na forcoftë në rrugën e tij, e na mundësoftë me jetu faqebardh, e me vdek faqebardh, e me dal para tij faqebardh. اللهم امين اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.